Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Ja, çfarë shkakton kapsllëku në trupin tuaj? Kapsllëku mund të jetë tepër i dhimbshëm, megjithatë, për fat të mirë ka një zgjidhje 100% natyrale për lirimin nga kapsllëku. Kompanitë më të mëdha farmaceutike nuk dëshirojnë që ju të dini se disa prej barnave farmaceutike për kapsllëk mund të reduktojnë ndjeshëm efektivitetin e zorrëve. Si rezultatet, disa njerëz raportojnë se pa marrë disa ilaçe të caktuara, ata nuk mund të shkojnë në tualet. Lajmi i mirë është se ju mund të zgjidhni kapsllëkun në mënyrë shumë të lehtë. Por le të sqarojmë së pari se çfarë mund të bëjë kapsllëku në trupin tuaj. Frymëmarrje e keqe. Së pari, kapsllëku mund të shkaktojë frymëmarrje të keqe të gojës. Për fat të keq, njerëzit që vuajnë nga kjo gjë e kuptojnë atë se kanë një problem. Kapsllëku mund të shkaktojë frymëmarrje të keqe sepse krijon mbetje toksike, si dhe ngrit nivelin e gazrave në trup. Zora e trashë dhe infeksionet. Personat që vuajnë nga kapsllëku raportojnë se ndjejnë dhimbje shumë të mëdha në zorr dhe ju duhet disa orë për të dalë jashtë. Si rezultatet? Rektumi shtrihet përtej kufive të saj. Kjo mund të çojë në prolaps rektal, që nuk kupton rektumi nuk mund të arrijë të mbyllet. Këta persona janë më të prirur dhe për infeksione sepse nuk mund të kontrollojnë jashtëqitjen. Rritja e toksinave. Lëkura është organi më i madh në trup dhe është reflektimi i shëndetit të përgjithshëm të një personi. Kapsllëku zakonisht rrit ndërtimin e toksinave në trup. Si rezultatet, lëkura duhet të punojë më shumë për eliminimin e toksinave. Kjo mund të shkaktojë akne, njolla në lëkurë e të tjera. Zorra e trashë. Kapsllëku mund të shkaktojë kancerin e zorrës së trashë nëse ngarkohet shumë. Ajo edhe mund të pasojë tërheqje muskulare në membranën e brendshme, si dhe mund të shkaktojë këputje dhe infeksione. Humbja e baktereve të shëndetshme. Zorrët përmbajnë florinë, lat ndihmojnë në imunitet dhe prodhojnë vitamina. Kapsllëku zvogëlon përqendrimin e florinës, duke i bërë personat më të ndjeshëm ndaj infeksioneve dhe sëmundjeve. Çfarë mund të bëni? Shumica e barnave për kapsllëk përmbajnë kimikate të cilat mund të dëmtojnë trupin dhe përkeqësojnë kapsllëkun. Ndryshoni dietën tuaj ushqyese. Kjo është një nga mënyrat më të mira për të dhënë fund kapsllëkut. Konsumoni shumë fruta dhe perime të shëndetshme dhe largohuni nga ushqimet të përpunuara sa më shumë që të mundeni. Ka edhe disa produkte në treg që mund të ndihmojnë të jepni fund kapsllëkut, duke ndryshuar edhe dietën ushqyese me kalimin e kohës. Duke zbatuar disa nga preparatet natyral, ju mund të reduktoni ndjeshën kapsllëkun, si dhe të lehtësoni dhimbjet. Rregulloni dietën tuaj ushqyese për një tretje më të mirë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë të tu.